Më shumë se 200 kafshë ndacake dhe shtëpiake do t'i nënshtrohen sterilizimit për gjatë këtyre 3 ditve. Faza e parë ka startuar në ambientet e laboratorit të drejtorisë së bujqësisë Shkodër, ku vetëm në ditën e parë janë sterilizuar rreth 70 qenë dhe mace. Këtë herë kena përfshi edhe mace dhe qenë me pronar, duke qenë se pronart janë shkaktarët e braktisur kafshët e tyre janë shkaktarët e rritjes numrit të tyre në rrugë. Procesi ka nisë shumë mirë, jena vetëm ditën e parë, është minimalisht 7 kafshë do të sterilizohen sot, e njëjti numër do të bëhet edhe 2 ditë e tjera në vazhdim. Sterilizimi është procesi domosdoshëm, i cili sjell impakt pozitiv edhe në qytet. Duhet bëhen më shpesh. Prandaj ne kemi edhe një projekt me Bashkinë e Shkodrës. Bashkia e Shkodrës ofron sterilizimin e 170 qenve, ndërsa Fondacioni Strej Koko sterilizimin e 330 qenve. Pra përveç kafshëve që do sterilizohen këtu, që minimalisht do të bëhen 220 kafsh këto 3 ditë, kena në vazhdim deri në qershor të 2019-s edhe 500 qen të tjerë. Javën që lan pas, 4 qenë ndacak janë helmuar pranë rrugicës së Kuplikëve. Për këto animal snidmi ka bërë një denoncim pranë policisë së Shkodrës. Kemi bërë një denoncim në polici për helmimin e 4 qenëve që kanë gati për para një jave në rrugën Koplike. Shpresojmë shumë, pavarësisht se policia ka shumë probleme tjera madhore, shpresojmë shumë që edhe kjo çështje trajtohet, sepse individ të tillë, të cilët nuk e kanë problem të marrin jetën e një kafshe, besoj edhe jetën e njëriu nuk e kanë problem. Qente ndacak janë kthyer vitin e fundit në një shqetësim serioz, ku mbrojtësit e tyre kërkojnë më shumë vëmendje, ndërsa nga ana tjetër qytetarët kërkojnë nga institucionet që këta kafshë të strehohen duke i hequr nga rruga.